filxhan kafe dhe këpucë të reja veshur, startojnë në kinematë kryeqytetit. Filmi me skenar dhe regji të Gentian Koçit është kandidatura zyrtare e Shqipërisë për kategorinë Filmi më i mirë i huaj në edicionin e 95 të Academy of Motion Pictures Arts and Science për çmimet Oscar. Gentian Koçi ka bërë një film të mrekullueshëm dhe ka bërë një film, ato filma që unë i quaj me mish, pra në filma me prezencë madhe njerëzore brenda. U surprizohu, habita dhe realisht sot jam i bindur që Shqipëria ka kapacitete shumë të mira në kinematografi. Dash zoti edhe në çmimet Oscar të jemi dejsinsh prezent. Pra, megjithëse ekziston një garë midis Kosovës edhe Shqipërisë, një garë simbolike në mund ta quaj përsa i përket kinematografisë, sot realisht jam i bindur që Shqipëria po prodhon gjëra shumë të mira dhe jam i lumtur për këtë. Kemi punuar shumë fort për rreth 5 vite për këtë projekt dhe tani nga fundi ishim me padurim për ta prezantuar me publikun e specializuar, por edhe me publikun e gjerë shqiptar. Kështu që është shpërblimi një pune të gjatë edhe të një projekti që për mua dhe për Gentin zë një vend veçantë zemrën tonë. Ne bashkëpunojmë së pari sepse ndajmë të njëjtën çati, edhe së dyti sepse unë e dua shumë pasionin e tij për këtë punë dhe jam shumë e mëgjepsur ndaj procesit të filmbërjes. Ne kemi qenë gjatë lockdownit të parë në mars, në mos gaboj, ndërkohë që unë isha në shtëpi me stresin dhe me ankthin e të papritur e pasigurisë ndryshimes në shtëpi për shkak të virusit. Genti me këmbullin e tij vazhdonte dhe bënte audicionet online edhe në këtë atmosferë absurde ku kemi qenë të gjithë. Një ditë vërtet në shtëpi dhe më thot kam përshtypjen se i gjeta. Diçka në buzëqeshjen e vëllezërve më thot, edhe në sytë e tyre e bindi që ishin aktorët që do mishëronin më së miri personazhet kryesorë. Filmi i drejtuar nga narrativa u dhiqet nga interpretimet e forta të aktorëve binjak portugez Edgar dhe Rafael Moraes, si dhe Drita Kabashi që luan rolin e të dashurës së gëzimit, Ana. Well, first of all, it's really nice to see a lot of people that work in the movie. Në radhë të parë është shumë e këndshme të shohësh shumë njerëz që punojnë për një film. Ata janë nga Shqipëria dhe ishin të pranishëm sot, njerëz që më kanë ndihmuar shumë të ndërtoj karakterin tim, njerëz si Klismani dhe nga organizata. Është vetëm era e dytë që shoh filmin. Herën e parë e kam parë në festival dhe tani ndjehem sikur kam një tjetër kundërshtrim. Kam pasur më shumë kohë të mendoj për të dhe tashmë mund ta përtyp ndryshe. Është mirë të kthehesh në Tiranë. Më pëlqen shumë këtu. Të jemi sinqert, nuk kam pasur shumë kohë të eksploroj, mendoj se Shqipëria ka njerëz shumë të talentuar dhe shpresoj që qeveria të vendosë të investojë në art, sepse mendoj që është shumë e rëndësishme për çdo qytet apo shtet të civilizuar. Në Shqipëri ju keni një zë të vetëm, shumë unik dhe unë mendoj se bota duhet ta dëgjojë. Në fillim kisha shumë frikë për këtë projekt. Mendoj çdo aktor do ta kishte frikë kur kaloi nga të qenë i shurtë dhe i verbër dhe karakteri im i kalon të gjithë këto në film. Kisha shumë frikë, por shumë shpejt kuptova që Genti është një regjisor që mund t'i besoj dhe për një aktor kjo është pika kryesore. E dija që isha në duar të sigurta dhe ai di si të dëgjoj një aktor, e di se çfarë do shumë mirë, por di edhe si të dëgjoj një aktor. Është shumë interesante të shohësh një regjisor të kuptojë se karakteri që ka shkruar nuk është më vetëm i tij, por edhe i aktorit gjithashtu. Ishte shumë fillëdhënëse dhe shpresoj të punojmë sërish së bashku. Ai është një regjisor i mrekullueshëm, jo vetëm shqiptar, por edhe botëror. He's a very very special, not Albanian director but world director. Sometimes, you know, we look different but it does happen sometimes. Donjëherë, më kupton? Dukemi ndryshe, por ndodh ndonjëherë, ne dukemi totalisht ndryshe, por nga aspekti vizual nuk jam më i këndshëm dhe shumë herë më modest, po bëj shaka. Nuk është e thjesht për mua të krahasoj vizualisht, është më thjesht kur je personi jashtëm. Kemi pasur shumë raste për të qenë bashkë, por nuk kishte asnjëherë një skenar që të na lidhte kaq shumë sa ky. Nuk kishte asgjë që ta bënte me vlerë dhe ne menduam se ky është i duri. Fakti që jemi binjak dhe e njohim njëri tjetrin e ka bërë punën padyshim shumë herë më të lehtë. Ka pasur shumë kthime pas që e kemi bërë gjëra shumë të vështira. Fakti që e njeh një njeri kaq mirë mbi të gjitha e bëri shumë herë më të lehtë realizimin. Po shumë po mbudna me punën tonë. Unë s'kam pas dyshim që e kemi bo punën e mirë dhe kam plotësisht besim në Gentin si regjisor, por është këtë ndryshe kur të shetë
manifestuar në ekranin e madh. Ata janë nga Portugalia, po ne e kemi anglishtën gjutë përbashkët, pra atë në qështët jemi marrë vesh. Tash qysh kemi ndërtu dinamikën ma të thellë, u konë në përmjet emocioneve, që normal emocionet janë gjuhë universale. Dhe para gjirimeve, në fakt, kemi jetu me një hotel, një muaj, edhe në kena bu analizat tela të skenarit, edhe plus e kena përjetu që do me thonë me ndoni hapsir bashk. Tre aktorët kryesorë, si dhe producentja Blerina Hankollari, kanë kaluar 6 muaj duke mësuar gjuhën shqipe të shenjave me shoqatën kombëtare të të shurdhërve të Shqipërisë në përgatitje për filmin. Këto detaje dhe shumë të tjera na i tregon vet Koçi për Jo Vetëm Mod. Një filxhan kafe dhe këpucë të reja veshur. Ky është titulli që sjell projektin tënd të dy. Të dy që vlerësohet shumë e kanë fjalën, pikërisht edhe për çështjen e Oscarit, se së shpejti do të kemi edhe në këtë list me një film të dyt nga i vitit kaluar. Dua ta nisë që prej titullit, në fakt. Se zgjove të titullit? Nuk e di, titulli është fakt nga gjëtë e parë që kam gjetur. Në diskutimet tona me Blerinën, unë kam shumë vështirë fakt gjenjë titull. Erdi shumë, erdi si rufe, erdi direkt. Dhe në momenti që erdi këtë titull në u dashurum, është këtë titull i përditshmërisë tonë. Të gjithë në mëngjes, po themi, kemi filxhan e kafes të parën gjë që marrim, edhe pastaj veshim i palë kputë për të filluar ditën me vrapin e përditshmërisë tonë. Ky është thojza një grep për publikun që kanë sallë. Titulli ka të bëjë me skenën e fundit të filmit. Kështu që publiku duhet të rinë në sallën e kinemas kur ta shohë filmin deri në skenën e fundit për të kuptuar titullin. Sa vite ka që është shkruar në proces? Në fakt kjo ide ka ardhur diku nga fundi 2016-s nga Blerina, bashkëshortja ime që ndajmë dhe kreditin e producentit. Blerina ka qenë një aktivitet filozofie në Francë. Filmi është frymzuar nga një histori e vërtetë në fakt. Çdo gjë është fiksion, por vetëm në momentin e parë ajo spumë të dy rreshta janë inspiruar nga një histori e vërtetë. Për të binjak në vërtet, dëgjon historinë nga mjeku i tyre personal që e sjellë si një case study, si një çështje studimore. Në atë moment unë kam qenë diku përpara Jamie Dazofil, ma thot në telefon, zemër më duket se e gjetëm historinë e filmit tonë të dytë, më thot dy rreshta sinopsis dhe u dashurova direkt. Por nuk mund të mendoja më për ato momente për këtë projekt sepse duhet marrë Dazofil. E lash më një anë dhe skenari ka filluar të shkruhet në janar të 2018-s. Dhe nga i moment deri tani kam gati 5 vite, po mbushem 5 vite që unë merrem me këtë projekt. Çfarë ka ndikuar ta sillje kështu? Këtë lloj skenari. Nuk e di, është kam përshtypjen se më ka pëlqyer errësira që propozonte ky projekt, po në kuptimin e më mirë të fjalës, sepse bëhet fjalë për dy vëllezër binjak identik monozikot që nuk dëgjojnë, që zbulojnë që për shkak të një smundje gjenetike do mbasin dhe shikimin. Dhe do zhytën një errësirë totale, një kuti të zezë dhe do mbasin të gjitha shqisat e perceptimit. Ishte shumë sfiduese. Qoftë si histori, qoftë në formën estetike të trajtimit. Në momentin që unë shkruaj skenarin, atëherë unë në set përpiqem ta vras skenarin dhe të jap një formë estetike filmit dhe projektit. Kështu që si unë do të bëja një projekt filmik në gjuhën e shenjave, aktorët nuk flasin gjuhën shqip të shenjave. Gjithë që kjo ishte një sfidë në vete, pasi ne shkrytëm skenarin dhe zhvilluam në gjithë marketet ndërkombëtare, unë në kërkimet e mia zbulova që ne kemi një komunitet shumë të madh në Tiranë, Shqipëri, që nuk dëgjon, diku këtë 38.000 veta, gjë që ishte surprizë për mua, nuk e dija. Unë mendoja që gjuha e shenjave ishte ndërkombëtare si anglishtja. Mendoja që njerëzit që nuk dëgjojnë flasin një gjuhë ndërkombëtare. Kjo s'ishte vërtet. Ne kemi gjuhën tonë shqip të shenjave. Atëherë morëm një vendim që në fakt na solli shumë punë më mbrapa, që aktorët kryesor të filmit, Rafael Moraes, Edgar Moraes, dhe Dita Kabashi, janë të huaj, po, janë portugez, duhet të mësojnë gjuhën shqip të shenjave. Bëm një punë të jashtëzakonshme, 6 mujore, ata kam mësuar gjuhën e shenjave shqip online, kam bërë kurse, trajnimi me shoqatën Anad, është një projekt që ka detuar Blerina, dhe Blerina mësoj gjuhën shqip të shenjave, kështu që në set ishim, unë me ta komunikoj anglisht, ata flisin gjuhën shqip të shenjave që unë nuk e kuptoja. Kishim në set edhe interpretues të gjuhës të shqip të shenjave, të cilën i kisha dhënë non-stop për njerëz që shumë të vërtet, sepse unë duhet të isha shumë i vërtet në dialogun e gjuhës së shenjave. Kisha një person që gjithë kohës në set që më thotë po, është okay. Dhe kjo rrezikonte në moment saktum edhe dublën, sepse për shumë aktorë mund të ishte shumë mirë, por nuk ishte mirë gjuha e shenjave, unë ktheja prapë nga fillimi. Ne donim dhe unë doja që komuniteti i njerëzve që nuk dëgjojnë, kur shkojnë ta shohin filmin kinema, mos ke nevojë për titra
të ndjenë për vështirë. Por ta shohin filmin në gjuhën e tyre. Jam shumë i surprizuar me rezultatin dhe me mënyrën se si ne si produksion po dhe aktorët u përfshin në këtë sipërmarrje që. Dhe sa i përket aktorëve të tjerë, përveç të dy aktorëve kurdukes që janë binjak kryes, vërtet. Po, rolet kryesore janë interpretohen nga Edgar dhe Rafael Moraes, janë dy aktorë profesionistë filmi nga Portugalia. Unë fakt kam bërë një casting ndërkombëtar shumë të madh, sepse ne nuk kemi në Shqipëri ose shqip folës aktor profesionist filmi binjak identik. Dhe për mua kishte shumë rëndësishme. Mendoj që është një nga castinget më të vështira për njerëz që janë shumë të thjeshtë, sepse nuk është se ka shumë çifte binjakësh në botë aktor filmi profesionist. Kjo për njerëz që janë shumë të thjeshtë, ju duhet të shihni që personazhet janë shumë të thellë. Kemi pasur shumë oferta në fakt, edhe ca nga aktorët njohur amerikan. Por ma mbushën mendjen në Edgar dhe Rafaeli. Në një prej posterave që ju keni vendosur shoft në Kinema Cineplex apo në të promovimit të këtij filmi është edhe një grua në shtrat. Kush është kjo grua? Ai është personazhi Anës, një personazh jashtëzakonisht i dashur për mua në këtë film. Është një personazh gjatë kohës që un kam shkruar skenarin, në fillim hyri në mënyrë okay, si e dashur një karakteri, në rasti konkret gëzimit, emri karakterit, erdhi natyrshëm. Edhe unë e doja shumë dhe është një personazh jashtëzakonisht i thellë, femëror, edhe luhet nga Tita Kabashi, është shqiptare e Kosovës, por që jeton dhe punon midis Chicago dhe New Yorkut. Dhe kjo është Ana. Më ka marrë diku ke 35 ditë xhirimi, por kohë nuk... Të doli është për shikimin? Të xhirosh një film nuk ke... Do të bësh një periudhë para përfitore shumë të mirë. Kjo është periudha që të merr më shumë, diku ke 6 muaj. Që ti jesh shumë i organizuar në kohën e xhirimit sepse ti nuk mund të humbasësh asnjë sekond. Çdo gjë që ti, një sekondë humbur në film është shumë e kushtueshme. Kemi pas pengesa të vogla patjetër. Ne kemi xhuruar direkt pas pandemisë, do të thotë që ishte akoma koha e maskave, koha e që nuk mund të rrinim patjetër të gjithë, domethënë të grupuar, duhet të vaksinojë stafin. Kemi bërë një punë, se puni kam arru tani, po të mi kujtove të punë tjerë zakonqë si produksion për të përgjithë apartamentin, sepse unë doja pikërisht këte apartament dhe një apartament tjetër. Do më thënë ka pas një punë të përgatitore për 6 muaj e vështirë, për post 6 muaj që kam suar gjuhën e shtenjeve, aktorët kanë arë 2 muaj për para, kanë denju këtu. Qërimet kanë qenë sfiduse për njërë syve tjeshtë, e para, sepse filmi zhvillohet kryesisht një apartament, e dyta, kur ne dalim jashtë, ka skena shumë interesante në fakt, por zhvillohet në malësit madhe. Unë zjodha një shpi në mes të pyllit, në mes të asgjëje, së ndoja të flisja në përmjet kësaj shpije, por që ishte 1 kilometër nga kufiri, kështu duhet të hapim në rrugën për të shkuar atje. Lehet pa tjetër, po kishim ndihmën e bashkisë malësisë madhe, që i falenderoj, por ishte duhet të hapim në rrugën në kilometra që të shkonte kamioni ndryqimit, kamioni i kamerës, autobuzi i stafit. Por... Nga është një film me buxhet lart? Nuk e di, në Shqipëri mund t'i kujtoj se ka një buxhet okay, por jo, në Europë hynë tek buxhetet mesatare të vogla. Buxheti i filmit është 750.000 euro. Ky është një bashkëprodhim midis Shqipërisë, Portugalisë, Greqisë dhe Kosovës. Është i financuar nga 4 qendrat e filmit të këtyre shteteve, i financuar nga Televizioni Publik Grek, Televizioni Publik Shqiptar, i financuar nga Eurimash, që është endi më i rëndësishëm i financimit të filmit në Europë në aspektin e cilësisë, gjithmonë nuk financon vepra komerciale. Dhe Media Creative Europe dhe Bashkia e Tiranës. Kështu që, domethënë, ka të gjitha logot e cilësisë brenda dhe është një projekt i mirëfillt evropian. Sa i përket fotografisë të filmit? Është drejtori i fotografisë është Ilia Damis. Është një drejtor fotografie grek, por që jeton dhe punon në Toronto për momentin. Këtë radhë kisha stafin nga Amerika në Toronto, Portugali, domethënë kisha një ishte edhe kjo një vështirësi tjetër për të mbledhur bashkë, po, është hera dytë që bashkëpunojmë bashkë. Dit them që kamera është shumë estetike, shumë profesionale, shumë e freskët. Dhe sa i përket festivaleve, kemi talentin për paguajtje. Po. Po. Por ndërkohë ka bërë pak një xhiro ndryshe duket ky film. Nuk është si më përpara, është shfaqje për një vit të rish në të gjitha festivalet dhe më pas të vinte në Tiranë. Ne do kemi në Tiranë në të njëjtën kohë që do shfaqet edhe në Tallinn. Ka një trajtore pak ndryshe për shkak se ne jemi nominimi i Shqipërisë për Oscar. Jemi futur në garën hera 2 që ti e the, në garën e Oscarit. Oscari ka një rregull që çdo film që nominohet për vitin 2023 duhet të ketë dalë patjetër në kinema një javë përpara
në fundit nëntorit. Premiera e filmit bëhet në datën 21 nëntor në Tallinn Black Night Film Festival, që është një festival shumë i rëndësishëm në kategorisë A. Jemi shumë gëzuar që jemi aty, jemi selektuar nga mira e mira projekte, jemi në main competition dhe kjo duhet të thënë, kompetitorin kryesor, ku garojnë diku ke 20 filma. Nuk e di, kam shumë kurioz, jam shumë kurioz si do pritet filmi në premierën ndërkombëtare. Ne të gjithë atë? Po, po, jam unë, castingu i aktorëve, është kompania ime shitjes. Si është punosh me bashkëshortë në field, në terren? Mund punoja vetëm me bashkëshortën time. Duke njohë veten. Po, jo, dipse, e para Blerina, përveç pjesës së filmit, të prodhimit, Blerina ka një jetë profesionale në filozofi, është, nuk e them të se më gjithmonë më thotë pëse e thua, po shumë e mirë në të pjesë. Dhe këte bëm, e ke bëm për pasion, tek punë të mija dhe e bëm njështë zakonisht mirë. Në moment saktume, lufton dhe dom projekin më shumë se unë. Në momentet saktuar, kështu që nuk kam censur fare. Jam i pa censuruar. Kjo është gjë shumë e rëndësishme. Domethënë ti je një autor i lirë. Kështu që një nga arsyet që ne mbajmë kreditin e produksionit, unë dhe Blerina, është sepse duam të kemi final cut. Kjo është të bësh një film autor, që një autor ti i lirë të krijoj dhe të marrë vendimet e veta, që është. Pra do të thotë që nuk keni pas përplasje që të kjo, me jo, jo fare, ne diskutojmë shumë kohë përpara. Blerina është shumë afër procesit të shkrimit skenarit me mua, domethënë është është aty kur unë shkruaj skenar bën diku aty. Do të them, jemi shumë jo, nuk kam. Edhe në xhirim e kam parë që e ke atë. Po, Blerina është crown team të djathtë dhe nuk e kam kusht. Do të them, Blerina e kam frymëzim, e kam, nuk e di, e kam është i vetmi person që unë i besoj. Pyetja e parë që kujdo që bësh Blerina, si do dukse më? Është okay? Po më tha Blerina është okay, unë jam i qetë. Kur e than filmin? Çfarë do ta? Do të pyesësh Blerinën, por është pse nuk ta ka thënë mendjen? Po sigurisht më ka thënë. Më ka thënë patjetër. Blerina ka pas ka qenë shumë e mirë Blerina, atë. Jo, më ka thënë. Jo, më ka thënë patjetër. Blerina ka qenë me mua dhe në procesin e postproduksionit, shumë kurioze për aspektin teknik, shumë kurioze, sidomos për zërin, por edhe për montazhin. Nuk e di, Blerina flet për këtë film shumë mirë. Më surprizon sepse është natyrë shumë kritike. Je bër sfondi edhe baba. Po, jam bër baba. Duket se bashkë me Blerinën ndodhi të çmim me vete kudo që do shkoni. Jam në një moment të jashtëzakonshëm tjetër stile, seriozisht. Domethënë tani po bëjmë intervistën, dua të shkoj sa më shpejt te çuni. Nuk e di, është një mrekulli që më ka ndodhur dhe jam shumë i lumtur për këtë fakt. Nuk e di, është një emocion i papërshkrueshëm. Ka filluar të jetë prezente në gjithë takimet tona, mbledhjet e para, sepse duke qenë se po merrem me promovimin e Oscarit, promovimin bërjen e premierës tu, premierën ndërkombëtare, kemi pas shumë takime pune të dhe djali është me ne gjithkohon, është aty dhe është një asistent perfekt. Pra pjesë e artist që në ditë dhe parë. Nuk e di, kjo është i pjesë, a i dojetë shumë i lirë, bëjtë qëfar dojë, unë mjafton të bëjtë gjënë e durë dhe kaqë.